jutë Shqipnis, ne kini lodhë karin të nasho Kosovore, ne kini lodhë karin të i prumëthmi të ju, të lypë në përshërët së pënalon me rrnu rahat, jutë Shqipnis, ne kini thi karin 50.000 gratë ju e punojnë për kafet e në Kosovë, e një 50.000 e 100.000 kini martu në Sërbi, kaq, edhe ti kini martu, edhe ne kini thi karin të ne përmen bukën që kina hongë risk për zëtit, natë natën, karin e kini thi të ne përmen bukën, e ju në Shqipnis ne kini vjellë adukatin këtë luftës, e ti li thunin e shqiptarë jo, shqiptarë ka në Shqipni, po burra ka pak, me thonë ka trepuja që nejna, ka burra, se me malzit gjahës, me thonë ka mirë ditur, ka burra, me thonë edhe ka kukë si ka burra, qësa di ka dëvene, va jo tjerë dini këtë dezalogat mutit, që ju që greke alon bëhë dhe ju shkërdhenë. A për përqenë ma beti? Dakor, ti përna shoni për ditë një ditë dhe dy kalëzë, unë kush jemi? Ka që ma beti? Dhe dy kalëzë, unë. Se na kujtën jo që se dinë na kush jemi jo? E dinë na kush jemi jo? Ne e sëra me kërësit lufta, ju të Shqipnisë. Në no, që të përbukë. Sani! Tu e dhe, ne e sëra me kërësit lufta, ju të Shqipnisë, që një kënoqët. One. I qinë një kënoqët. Ne estra me kursit lufta, ju të Shqipnijës, i qinë një kënoqët, veç me arsujem në e vjellë dukatën e granimit. Se si, edhe në këtë luftës i kështë qinë një kënoqët. Po ju këni tu të Fatmir Haklës. Ju këni tu të Fatmir Haklës, ju këni tu të si kështë qinë në Fatmir Hakla. Fatmirit ju këni tu të një. Fatmirit ju këni tu të një. Se Fatmirit ka honë, e në! Se këta ma gjupë të nuk udzoj me poza. Ju këni tu të Fatmir Haklës. E ju këni tu të dë burrat që në konë burrat të manë. Se sa për juve. Ju vëllojat shpijat si kështë qilë. Shtë që këni vjellë granimin në këtë luftë, si këni vjellë dukot në shpijat si kështë qilë. Po tuta e monë shpijën.